Par surprize kam bre për juve. A kena me hongër pasul? Po, me mish. E gjeta surprise-in pra. Jo. A s'është kjo Pasul me mish surpriza? kena me hongër, ama është surprise tjetër kjo. Për me a? Është një diçka vetë, vetë, vetë. Zëj, qysh po duket ndryshimi im? Halil, po më pëlqen, Për me? po, po më pëlqen, ama Halil po të kallëzoj drejt që s'po di tash me vendos ama mirë me plis, ama mirë me atë shto që e ke pos ma Qëre herët plisin kapuqin. në kry të kallëzën që ti je shqiptar. Po, Kush do që të mshe kësaj dhe e din që Halili është shqiptar o patriot i të gjitha kohërave. Halil, He. për mu bo bashk njejt, na dy se me ato diqysh po del ma iri. Edhe ty be më të kallëzu drejt, Halil, po më vjen një noti. Po ja e di, e Pasha di. zotin po më vjen një noti se si po dolim kejt ty për të këqyrin, mus po më këqyrin. E Halil, moje qiton, gjithë moje Veç qiton. qito, a? Po, hiq me se ndrë, mo. Ali bre, moj. Se diqysh pak ma burr, pak ma. Që shu shem asfalti tjetër. këtë. A? U shem asfalti. Jo, a budall, a i lop. O, a budall, nuk është kjo, su shem asfalti, nuk u Pritëm prish. të që të shkej unë e deq atje. A ti po vjena? Kujdes, kujdes, veç s'ke jav hecni. Qëre që shu shem Kujdes se asfalti, sjellni ej. vdekje, pju kallëzoj. Pse më u shem kështu? O, Halil, He? o budall, nuk u shem asfalti. Su shem asfalti, po kjo është doge. Kjo është, janë bjeshkët e bubrecave. A që kjo ka bjeshkë Po, bubreca? për shembull, për çata tash vit s'ka ja Halil, se çani poshtë janë bubrecat. E, ma e mundesh mi shkel. Bubrecat mundesh mi shkel me pru vdekje. Halil, një pyetje e kam Po. për ty. Sa e ke pas në gjeografi? Gjeografi e kum pos 89. 89. Po 89 faqe. Po, notën sa e ke pas? Të ke mësu më duket. Notën i parë jam kon nish. Mirë. Halil tash, a mundesh ti më ma gjetë mu ku i bjen prevolla e për shembull për bubrecat, që të cila u prevolla për ta? Prevolla i bje qetë atje. Ma e madhja këka. Për një me? Si bjeshk për bubreca ma e madhja më duket qetë atje. A mu Halil po ndoket qajo që atje? Po edhe ajo atje mund të jetë. Ajo Ose Brezovica? Rugova është atje. Rugova ka deko, budol, çka i të full. Rugova i ljo pej. Aha, ja. Rugova soj pejës. Kojtë. Ka çka i shper pej, ke me shku, për me shku në Rugovë duhet me kalu ka peja. Po. Jo, ai vorri kon prej O, tjetër serjera të fol. E Halil për shembull ku i bjen shtëpia jon, pi bubrecave, hajt. Pija joni bjete që e kesja e kaltër. Pse atë? Se ma e mira Ku ma bëje kese Po, a? që një kese e kaltër. Sa kaltë ajo kuqe. Po, Po, ty be kese e Halil, kuqe. njëjtë që ashtu. Halil, a përshe be Zoj. qysh janë jetë ketë ndrysh, bubrecat që qysh jetojnë, na që qysh jetojnë, Po, da, a për neve përshe. për shembull Po, kjo no. nuk Po, është shka fort e kena madhe. po, shka kena qëtu? Qyri bjeshk për shembull neve që na duken të mëdhaja, kështu i për bubreca bjeshk. Para E llogarit qysh ju duken atyne. Të dosh mi thonë. Shumë interesanta, shumë, Zoj. shumë, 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 shumë. Po këtë na ke Shumë. thonë sheherë veç e. Ku jetu na qush tash o burr? O Halil, nuk Është ju do me kum pru kallzu veç heq e. njerë. Nuk ka me kallzu. Pse? Deri në momentin kur ju do ta shikoni vetë me sytë e ju. Veç po më rë mirë plisi, ha? Po Halil. Fort. Ej, Ojnon, që ta asfalt Fort. me shemë të ki po me Fort Halil, fort po më pëlqen plisi. Apo hec? Ojnon, Si ples kur, ma mirë me se hekur. Ja, se hek. Pak, ne besef shohni s'ti du ty të këqijat, Halil. Që Që të kur na ples qet na kush në gjithmonë, syret, Po. a din? Po. Jo shumë mirë. Hec, Halil, shumë nuk ta kallzoj surprise-in, valla se me jo tani po thojnë Zoja ashtu e Zoja kështu, jo valloj Ojnon, spasi. po, Qëre, na pruni pi shtëpies pa hongër buk me po që të asfaltin e shemë. Me bo me Kjo ka surprizë, ha? Gjysë surprize, o kjo. Ha. Gjysë, edhe unë u surprizova kur e posh. Po edhe unë po Se nuk e kum bën në Facebook. Rëmja? Ja, se kum pas një herë në Facebook. E Halil, unë nuk më mi u kallzu surprise-in se me bo me ndodh diçka ndolët, do me thonë, nuk bëhet ajo punë. Jo, tani. Halil, me kryn bubreca gjuj. A jetu një bë, më s'ka shtu? Hajde non qëra që tjepre. Ke qëra që surpriza tjetër. A din që vjen i noti kur kesh dikush me mua, Halil? A din? Një që më erë Halil, këm do më s'kesh me mu se më vjen i noti më vjen. Het. Qysh do këtë ty dikush me kesh me ty? Mos më bullizo, se gjithë më kanë bullizu në shkollë. Gjithë. Qëre. A, po shpërë të tjere, sa A ke një rastin e Benitës që kanë bullizu në shkollë? Mirë, më falë, zëj, hec. Ja, nisi me Benitën. Hajde. Ku po na, të Hajde, Halil. Hec. Ani, Halil, ani. Më falë. Jo, po, a din, nuk pe di pse unë u tuta tu e pos plisin kry. A pe din? Plisin kry e po tutna. Pi kujna u tute, pi qenit, ta? Kry ta shtypi. Po Halil, po unë nuk Ta mshej me kry në kry. Qëta ka në me topa? Hec. Ama dorën. Te poshtë, ma pefsh. Ka Po do se po ma the kryt. O, sa mirë e gjete, o zemra mu knaq, isholla qofën e then. Si me hidraulik të kumë që, ka zoj. Veç një sekund. Hu! Du me në dhe në 15, kullota Si bre, du me gjithë 15, si të e ditë ku kena me shkua? Po veç pak bre, ma talavite. Okej. Hu! Hu! Du me në dhe në 15, kullota kum ka met, 1, 2, 3, 4, dhe në sa do të? Dhe në 3. Hu! Du me në dhe në 15, kullota... Ja, dhe nuk e di... Qëre, a ndohëm? Që? Tushi, anej, unë knej ti në mes. Zoj, ka që kështë në mas te e. Mas meje. Po. Hajde, bro, hajde. Ti na ke thirë, ti na mas te e, dil mas tone. Peci, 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 a shanë më dhe. Peci, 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 më dhe. Që knej po thot? U kry. Kush po thot? Po unë. Kush heq veç lart çka po thot? Ja, më ke farja pije. Halil, Eh, për shembull, me bo me gabu në rrugën. Shka më ban? ta thej kry. Hajde. Hec, hec, hec. Uf, Sholla është që knej. Tush hajde se me ty kam punë, nona. Po, no, nerda. E. Po shkam ke punon që do? E, a që të ke me punu tushin e sena? Po ka me punu basketball. Tushi me punu basketball, a? Po. Pas na me fshin këtë sallë, bo. Ani tushi po bëcik qëre, veç e merr gjokerin. Po? E merr gjokerin e shtin në ujë. Shlok, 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 e hjek gjokerin për ujë. E qet në atë farë kofën që e terë gjokerin. Që bë kërrë, apo? Po, amo ti mos ja bashëm kërrë. Okej. A vedin? Do të pak me lonë qëll. Leje pak ma qëll. Po. Po. Edhe hin tushi bobit pej skajt, e në skajt. E në skaj, po. Tani pej skajt, e në skaj. Pej skajt, Po. apet në skaj. Në dash me të duk ma pak, i janë njës për zgjoni, jo për zgoti, kështu po për zgjoni. Okej. Ma Në shkurt pej të duket. skajt, në Na skaj, skaj, në tje. pej Pej skajt, na në skaj, skaj, në tje. Po. Edhe që shtë Amo, të- nona nuk është të të pru për me, me fshi e me lo këtu, se për kështu ne të kisha qu me fshi banjo, WC-ja. E që me bo këtu nonë une? Këtu, nona që të ka pru për mu, mu bë që shtë... Unë më ka pru mi nëjq koshat aty nalt. Ti mi ndrejt koshat në alta? Po, Po po jo, se kë është, vëzoj. kë Halil është që mën me hik gjdo kënd. Po jo, e budall, jo, të kom pru për mu bë që shtë që se njeri, që shtë, Që si mama? që shtë po, me lu, me top. Kush, edhe një herë më falni se s'kesh në temë. E, e kom pru djallin tonë, sepse be, besoj në aftësitë e djallit tim. Po. Mu bo Unë, që si mama. unë gjithë munona për me ja zbulu talentin këtë që e E ko. qa me bo tushi? A e kum qu në karate. Po, di. A e kum qu në bask. Po, di. A e kum qu, për çdo sen, për çdo sen e Po, kum di. provu. Veç edhe për pilot ka me tushi bo. Po, kismet edhe aty nona Edhe ka me për qu. pilot ka me gjetë Ka me nona provu, dhe lidhje. edhe, edhe nona ka me qu edhe për model. Kush dhe që të hetë, që aty ka me të lonë. E nona këtu të ka pru për më konë basketbolist. Po, e gjeta, basketbolist më konë. Tushi basketbollist, ha? Po, Halil. Kur heq? Pse më re? Budalla? Po ma shkelin këta në zonë këtu që janë të ushtru. Po jo, Halil, se këta janë, janë të kujdesshëm, këta e din ku me qitë hopin. Që shi e era nu? Ja s'po ta ban valla me dorë, heq. Halil, He. e, ngëm knena, mës ja hop djallit shpresat, mës ja ftof djallit O, po, jetën. oj, nonë, unë sënë, rrita si që dakor. Po e, në rritë është se këta e dim pse janë rritë. He, Janë rritë se kanë lu basketball. ti u zgotë që shtu. Po dhe të u zgatu këty përpjetë, Pasha këty zot e përpjetë zot dhe që janë ka pa tham. rritë. Edhe unë qështu kur jam kanë e vogël këca isha përpjetë për mu rritë qështu e madhe. Me pse si rrita? Ngëm. Jam rritë une, Me që sa pas e madhe, dit- uuu. Me pas dit që është, jo më kjo, ko 4 metra, po e Po, kom- tum- po, të e tum rrejt, rrejt, të e tum rrejt, rrejt. të e sharrit, të e sharrit, të e sharrit, e kom pru se 4 metra u ko zoja. Po, ty be. E, po kështu, me pas dit që kena marrë për basketball, ty i ben 300, ty besish anis, hec. Qu? A, Që? bëgjen. Qu shka? Jo, e mu qu Jo, po shlirë shka. Po ecëm na tonë bashkë. Kush po të thët më? Po, po, jo, po, jo. po, jo, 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 valloj, jo, s'po të çona hiç kërkun me shku, mos ja hup djallit shpresat, po të them, mos ma ftof djallin prej jete. Po, Jo ato, jo këto, ti s'un e ban ato, ti s'un e ban këto, ti s'un e ban ato, ti s'un e ban këto. Çka mund me bo ky djall? Po s'mund me lu tushi basket e Po kjo. mund me lu. Po qysh mund kjo, alo i vatër. Po mund me lu, se qështu ketë janë konë të vatër, ketë ja kanë nis prej të vatër. Po këta janë të rritën more, këta Po janë jo, 20 se vjetë s'janë, para tushi. Halil, Halil, po të tham. Ani, a di qysh? He, Këta janë 20 vjetë para tushi, po të tham. pe qa ka lidhje, Halil? Tushin, tushin do të me qu në gjenerat vetë. Po. Po jo bre se tushi do të me nejt me ma të mëdhaj për mu bë ma të mëdhaj, me s'ba hajgore. Ej, ha. Valla nonë, si qëta së në rritë në kursë shumë të dhajta. O tush, ngëje nonën, nona e din që mund. Ani, ani, unë po Qyre mi këshyrë ta shohë hollë, këtë mirë ka ka, për në gjetë po, nërë stre po, me të logë shius, po të lagë, ka kushtet, ka kanë të mira, po shëzutën, hollë diku. Tush, a pe vrejnë kush don ma shumë, a don baba a nona. Nona po menon për ty, nona për ty Hajt, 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 hajt. për me jetu. Kush? Për shembull, që Kush? baba po thotë që ti nuk je për këtë sport. Unë po të them që je. Unë nona po mundohet ti me, me pas sukses unë. Hajde edhe sot, shumë ti po jetek na hajde, hajde deri nesër. Po e dhe isha Çka ka me bo tani une? Ti duhet me pas një jetë ma të planifikune, Zoj. ma të mirë. Po, po, Duhet po, me- ta shumë Unë, vaj. du- unë kur des duhet me dik me symshelo, djali jem e ditë që të kom lanë mirë, o djali jem e s'ba hajgore edhe ti. Kaj dekin me shumë me symshela? Po tash varet, nëse kanë për shembull naj breng, naj, naj peng që i ka me dik me syqel. Po i zuj, He, me ini një mene. Pse, për shembull, na në salon nuk kena qitë që si karrika, po e kena qitë kthesa. Salonin mi bo qështu, Drejt, ha? drejta, jo drejt, me që si karrika. Kur të vinë musafirët, mu ulë qështu në salon. në karrik. Në karrik. Mu pi musafiri edhe mu qume. O, Po, valloj mirë e paske. Ketë mi bo na që si në gjyre të kaltër, për shembull. Jo, valla, për shka të kaltër peng, Po Halil. që sa e mirë rënë e kaltra. Peng po duhune, kaltër. Kaltër po thot Po budalla. edhe pan edhe peng, s'prish punë Ani, aty. përzina. Ani, e mirë edhe ngjyra kaltër tamo. Për shembull, Halil muna mi bo 5 sopa kaltër, 5 sopa peng. Po edhe për burra edhe për gra. E ku i ke marrë si do të kaltërt aty? Se ki vesh të kaltërt, a? Qizmët. So, kjo e kaltër, o budall, kjo e gjelbër. Këto të zezat. E bord, më no. Ha? E bërë. A, o bord. Zuj. Halil, fort të më intereson me dit, a i shet ti senet qysh i shoh unë me sytë e mi. Jo. Për shembull, ngjyrat, a i shet qysh i Ja, shoh unë. ja. Pse? Si ishe në ryshe, no. Se ti i këshyri ndrysh, unë i këshyri ndrysh. Jo, unë i Ti i kqyr këshyri qështu që. qështu, unë i këshyri qështu. Edhe qështu edhe unë i kqyr. Edhe si të kene ndryshe, ti ki ndryshe, ti ki ndryshe. Halil, Zuj, he. E me kanë ki me fol këtë. Që, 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 Ka me fol, Që, që, mm, që, e kush. po tash, Bravo! po tash o Halil me njonin pityne unë ka me fol se di cili o këtu Ki me kryesori. fol me qitar bënurin. E, po më duket ai Bner e ka emrin. Për me, Më duket po. Se kum shkru në Facebook. qysh? Në Facebook kom shkru. Ti me arbënurin po shkru në Facebook, a? Po kom shkru për djall Halil. E ka Se ja pe- be ja, ja, Që Halil kjo po për tham, kështu ju. Janë gjesë tushit e gjuj arbënurin me tush. Unë është i djallin kosh. Ashtu jëm që të peshtin kësh tushin. Po, hajde. Topin Po tash ja ti ja unë, Halil, dyt pe A që kapëm. sëm shërt? Lezoj, si jem na për asë, si jem për këtë punë bre, se së më bëshprehna. Ma i shkat, ma i shkat! Qyre tushi qështu, qyre be, o, Po, s'kush din! o, me nëzis për pres, A unë din edhe ti- djali jam qëtu me po, unë në fush penaltit me dalë qështu, e me thonë, tushi, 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 Ka, A e din ti boba yt çfarë basketbollisti u kon? Kur pore, pa, pa lidhje. Ku është e jup? Ti. kur, Halil, më falë që për të ves kështu, ama kur ke luti fut, këse basketball? Kur heq. Kina lu me shok Nora. Kina Ai. kon ndë- në në kutushin ku janë kon. Nora, Po, po. e merr shumë një tub me qeropa. Po, Qerop mi qerop, qerop Po. mi qerop, qerop mi qerop, u baj këtë. I qitë shumë dy gola edhe luajshëm. Basketball. Po. Bravo. Amo në atë kohë na tushi bobet e kena lu basketbollin me kom. Aha, po kanë rru, kanë rru koha po po. tash po Tash e pikojnë kanë bo update. Tash po... Po pritojnë o Halil tash me kom, kejt po pritojnë. Po, ajo i badete. Ma let pi vjen ti gjy me dorë, ai gjy me dorë, he. Një me e keni vendosë tushën mishti në basket. Po, po. Tushi Bobit. S'ko kush që ma lun menën. Boba ty përkrah në çdo hap jetës tone. Gjithashtu edhe nëna. Sepse neve Zoti na ka krijuar që të përkrahim. Po, po. Që dhe ke Olba, që dhe ke Olba e Big Brother. Po. Po, ish Kish dol. dol, po, Ish kish dol. Kish dol, Kish dol. më ti ish dol. Ja, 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 ka dol. Ja, ja, Ka ka dol. dol, ka dol, më ti. Po, ajo e dal kështu Po, në konë, mati mati, ka dol. mati Po, ka dol. me rëndësi, u dol. Po, n'ora 3 natës kish dol. Allah, A ka ije. bojt, a qysh pi bjen tash? A dilet njeri tret natës pe Po Halil unë e kum po, unë kum shku derën ja kum qel. Derën kum shku ja kum qel, a pënin? Zëj, He, a bojmë çka bojmë? që Po ka? dolëm që t'je poshtë edhe na po solidarizohem me lojtar. Po. Edhe tushi njoftohet me të gjithë. Po. E kupton? Me qëta me lua? Tushi Bobit, a je të dosh me Tush, bo basketbollist? veç një sekund që legojnë të se të po ma demoralizën djallin. Ta kokën Ndeje dop. nonën që Ta po kokën thot. dop të Po jonë. den këta janë shumë dop, ti je ma i fort se këta, ti kemi fitu, ti Kush ke... janë dëp? Ti ketë, Qëta. këta ketë për tokë kemi qitë. Tushi Bobit, mos i hanë sy pe që tyshit se ti e nalë duken të vatër. Kur dilsh atje poshtë, a di që këta kanë thy rekorde bre. O që nona për të Këta kallëzën që rekorde këta janë janë dop, po mos fol be pa lidhje. Po, ti kanë me Nuk lu, është po. kërkush ma i fort se djali jem. Kërkush hiç nuk është. Po të kallëzoj Halil, mos ma, mos mo, Që mo, as- as një mos kështë ma në të- demoralizo Qëra, djalin. Kush He, e jep, qëre mëre asë njës ja huq. Që kush? Qëre, qëre, upa, goshke. Së në dha. Qëre ja thatje, qëre, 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 upa. Su po jo, po s'u Qëre, kanë me lu. Kollok. Qëre, Unë jam me qato Halil, Me cilin? me qato që e ka tupin dorë, që që Zibina? që po gjunë, Zibina? po. Po Që? ti si bobit, po këtu s'ka kanë kejt, që, a bëshë që ai s'ka marrë menja që i ju një dika. Ja, joni është Halil. Po thua? Po, që tash unë e kam e shku me fol me ton. Po, po, ja, ja, do të me Qa ja, i respektu. thonë joni, po qa ja, është është i Zimbabvesa, zoti e di. Ja, ja, do të me respektu. Halila, po që më shkujna poshtë në- të fuli me Arbnurin, ta kryqë. Shkojna flasëm pak me Arbnurin, nuk po s'u s'u po Nona noni. fol, ti kon ti. Ama dorën, ti Halil e mshil gojën, pi qëto shi qëto për tham. Une- Mës gabë me qel Ja u gojën me... këshuri muhabetin i që pe shpije, ju marrë dyve me Po, vetë. unë e di që ti si ta qel gojën, ti e ban bërllëg. Na A pa zvina. më she që tash janë pak ma ndryshe. Po. Hecni për para. Hec, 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 hec. Ha, ma za ma kesh, ha, ma za ma kesh. Menja e budallës e burë. Menja e budallës. Djallin tha peshti basketbollist. Në gëret e tushin basket. Ku, ku. Me punu, po, me fshi diçka kësaj dhe mi jek kanoqet, mi jek letrat e qipsav. O, hec, mo, mos më filozofatje, po hec këtu për tham! Jo, jo, jam veshtu çudit, jam veshtu çudit. Edhe su ko kes mi bo që si karrika në sallën. Hajde, ma gjallë, ma gjallë. Ej, tash, duhet pak ma Hajde, qetë mundi Halil, ma. trilionin. Përshëndetje, Arbnor, qysh je, a je mirë? Përshëndetje, unë Arbnori. Qojnë jo. Po më nja, Unë jam po. pet, veç mos qojnë. Po, më duket jena shkrujt Në Facebook. Facebook, Në po. Facebook kena Ne, shkru. qysh je? A je mirë? Tosh- Me kanë ke shkru se kam Të qef që shkësh të ma në mirë sysyt, në mara. zgatja dorën mirë, mës ja, Vazhdoni mës t'ja. kanë hajgore. Qa është? Përshëndetje. Mua tjeta. Si jeni? Me pes. Me pes. Ne qysh je ti Arbnori, jam? Po, ti, Halil. Unë Halili. Halil. Po, A peshe Halil që Rota. i këm fol për Jam ty? burri i zëjes. I qasojna që po shkru në Facebook ti. Po, më ka fol shumë për ty. Që, Po a dhe po peshe? keni fol shumë, unë e di që keni fol shumë. Arbnor qysh je? A i këm thonë është qenë, a i këm thonë është dallavergji, a i këm thonë është hajn, thash është hajn i pula. Po. Shka më si këm A je thonë? qështu, a? Po po Isusi pulat krejt, po të kallzoj drejt. Unë do me thonë në katun tem. A më të kum, i, të kum fol për këto, apo të kum kallzu që Po, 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 po. jam me martune, S'na prune, ja kum s'na prej prune. pi fillimit të me që Po kur gjoj e qa? S'na pru- S'na prune lojtarëve na i pul, këta i kanë merak pulat. U ky menon viç për veti. Ky as për neve s'menon, ky kur ti vjedh, ky viç veti han. Me t'kallzu Se me ka drejt. një pjek, se me ka një han, nuk e di. Me të kallzu I ka drejt, do femra, unë nuk do e po. kum... Më që legojnë se janë të volë burrat! Me të kallzu drejt, unë se kum ditë që kam e orë që të. A po Shko merë, gutu, A gutu, mund me gutu, ditë gutu. pse keni ardhur? Pse kena orë të kallzën personi adekuat këtu, personi adekuat dhe më thonë flet me Albnurin. Personi adekuat, ku a? Ti jo po doll, për shka jena orë që të? Po s'jam unë adekuat, unë jam zoja. Ah, po personi zoj flet, hajde Po, po doll. Arbner, qysh jeni? Mirë, faleminderit. Keq nësh rahat, Mirë, pi familjen, Zotit, pi Zotit. këta farë Po, vjetë. punëtora, lojtora, qysh ju Basketbollista, thuti? mirë. Po, Po, ngaj, mirë po, rahat, mira. Tu pas ka prish kushi, se ko ka i qpun. Po që shtu duhet më konë. Ata kepi, Që, që si provë. Ata kepi se unë e di fort mirë me Jo, kep. s'bën me kep, se qështu do të më Për një me ta kepi, kuku qysh di me kep, pa, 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 pa. E, se tash, një por pantolla mu patën shky që klena të ik, se i vjedha do pula më njeken, e mu patën shky, alo i kam shky. Po, s'ja kom kep, a din pse, a din me të kallëzu arsyen pse s'ja kom kep. Se nuk e ka hongër pulën me mu, ka shku e ka hongër me atë dashnurën e vet. Kam një femën. A më, unë e jam pajtu, s'ko gojle, në është. E ma ne po xhelozon që gruaja po shkruan në Facebook. Po, Jam dënë fort, ja, valloj. ja, po, ja, e du, ja, e du, se o budoll. E qysh kena, ketëm të thonë, qysh kena bisedu bashkë në Facebook, e, unë e kom për qëllim për me arrit një djali jem. Okej, Edhe çka më ju nimune? Po, ti më me na nimu një shumë, me ma bo djalin basketbolist. Ky është djali jem, e kom pru për me regjistru në klub këtu, basketbollit. Shishoni, na... Me mi bo shok me këta, me lu, ma i forë se këta, o kitë pesë që i konë Kërë shku. kush nuk lun me ta. Po s'ka të bëj shkolla me sportin. Ko, Mas që pari- s'ka të bëj? mas Ko, ko, mas pesa pari- një, pesë këneja qëtë. Mas pari, a lejon me fol kjo? Po, po, ja, ka një herë, na jena sikur në Big Brother, a din kush të mundet me fol fle, Okej. kush s'mundet Po. s'fle. Unë jam Olba Qysh u ka një herë. prezentova, unë jam Arbnor Rifati, Unë jam Suja. pronari dhe trajneri i klubit basketbollit Proton Cable Prizreni. E, Kështu që na jena klub shumë serioz. E ku luni ju në Amerika? Jo më në Kosovë. E qysh që kjo emën në Kosovë? po, Cili klub ke? Proton Qysh ke Cable klubi? Prizreni, fabrika Prej na kep E kabllove. Prizren më thot. Qa po thot qysh tha? Po ngëne! Po nuk po një. Valë vesh pak se kam Jo, një- jo, një mo, muhabet. mo, mo. Valloj, mos e o ti, marrë, s'ka Albnë, nuk më ka që mëtin dhe mjeki për vesh, edhe u myta tu i thonë, po më dhomin vesh, A, nuk po po do me ti një. qel. Jo, edhe një herë tu kisha lutë se më ke kallëzu, po ty pe pasha zoti nuk di Jemi klub frëngjisht. serioz, nuk e di djali ju a mundet. A Edhe ky muj? O, koka dhe koka dhe i gjatë. Po, është Ja, pak. ja, kjo po. është sport. Po. Hajde, bani të kfinta të karates. S'di A, ajo e kena Jo, jo, pas karate. basketboll kjo. Jo, Ja, në karate, të karate karate. vynë, se do të me shty, për shembull, me shty, Kjo me basket- shty, kjo qështu. basketboll. Për shembull, kur të nxehni unë luj. Po, Se unë të kum po ty në internet. Po. Hajde se unë Po, në këqyri se Facebook, sane. në Facebook. Kum po që po dhesha ka një herë, po qartë Po, qartë, Po kupten. E, këto e ki që veç mund është mi kop si Dobermanin. Po vedin, s'ki nevojë ti mo qartë. Po shumë, a pëshe? Shumë. Do me thonë këtë tash, bëll tash mo. Bëll, qëtë, që të Nuk bën me re trenerin. Jo, jo, po, Kjo më demonstrim. kjo Ah, mësuesi yt nuk Okej, ban. Okej, po të marr po të marr prova. Sot mos na kush Do me ta do me ta dhon një mundësi, ko me ta dhon fanellën. Po qashtu me se doj, pishoj, po e se Mos valloj. u mos u emocionozoj, Kom se edhe unë jam kallzu. edhe unë jam i ndjeshëm për natyrës. Unë pa nonën po Ke po pas njeri ju dhe natyra dhe ti në shkolla. Po, më rëtë në klasë 4. Kush t'ka jop? Ja kom harru emrin type. Ka. Po gjeva. Po më duket po. Mu më ka thonë mirë. Këtë djaloshi du me ja dhon një mundësi, Po? në të bën bëni zgjatje pak. Zgjatje! Ka bezoj. A po. Jo, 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 nuk bëhet. Zgjatje! A ta kthej kështu? Jo, jo. O, mo, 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 jo. Vetë do të bëj zgjatje, qysh bëjnë këta basketbollista, duhet mu ulë Qysh tokë, është mu paka? me ulë tokë, komën, dorën me bo. Ulën tok, ulën tok, ulën tok. Po thot Kapja kom, kapja kom. A u mirë tu zgot? Mirë, po duhesh vetë. A, vet! E, qa ashtu? Zoj! A janë nimojnë atë djalin? Po. Jo, tash ju nëse janë... Tash ju nëse janë nimoni, është mirë me liru, me liru vendin, me mul aty, me këshyrë, Ja, këtë djalë, pa bobën e po nonën, jo. me ba me nondën me lytje, ja? A po të pengojmë? Jo, me pengu, jo, po, këtu jena në klub serioz. Ja, dhe na jena serioz. Tash ty s'ke si hiç. Tash ty tybe me çizme, s'muj me shti me lujtë me kush, se këtu ka edhe kamera. Mujnë edhe me na pa, qyre. Po kamera, fort më pëlqen me dojt para Para kamere. kamere! Unë e rekompos, gjithë! Qyre, është, s'di sa që si Guni, 300 guni, apo dimensionale. mshe ku jam? 300 dimensionale, shka pi them. Qysh guni, guni, apo mshe? Po dhe, po më sheku jam tash. Ta në antë jeni të rrethum kamera. Hoja! Bon, Ale bon, ku bon, anal bon kamera. zgjatje ti. Bas zoti, bas zoti. Bon zgjatje ti. Tash. Tash kena me shti, kena me shti me lyt me këta Se vin djemë. kamera repi këta inde. Jo me res, po këtu. O, s'ki Qashtu tush, qashtu. Tash kena me bo një lojë. Me kon. Na kena Hajde! mu bo, na kena mu bo të Do më katërt. Shuj, veç pa, pa po dorë, gën njerin! Na kena mu bo në të katërt. Po. Edhe kena mi sfidu këta djemë. Edhe që aty kena me po potencialin ton, se a je për karate, a je për basketbol. Po mëre? A din me lujti? Kush? Unë e kom shti basketbollin në Kosovë, Eran. Ama atëherë nuk janë po konë. rren. Nga, atëherë nuk janë konë kështu. I merrshim një tub me çorapa vetë se ju kallzova atyre. I bajshim tubën me tub, tubën me tub, u bajke si top. Po, jeta u kon e Edhe i qëshim dy vështirë. golla luajshim basketbollist. Dhe golla basketbollist. Po. Okej, nuk u kon Po keq. tani e bot update, jo, është diçka bot edhe u ndru. Ama unë me hile nuk luj. Te këto me qëllim na kesh ky koshin. Ngam, për me të kallzu në aftësitë tona, unë e kam zojën që i jep instruksionet Po, për- a, unë e di shumë mirë. Ti din basketboll? Po. Okej. Unë i di me rregulla, me çdo sen, çdo sen, çdo sen që ekziston prej os, dhe, cila shkojnë Dej është e nu. fundit, dej në. Dej, nëse, nëse referohemi shqip dej zh, nëse referohemi anglisht dej z, z. Frangjisht po du. A, frangjisht se di. A, okej. Dej Se nu, na- bre, se na- dej nu. Du, u. A di pse dej Që nu? na, na e kena edhe një Amerikan? O, respekt për Amerikën. Të rëvi që donë para të këtyre? Je, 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 ku t'ja nisëm lues, këta. E, muja do, o, bo. Hej, pa lidhje pak, po No, si kun da. vetë asë njonin qysh janë a janë mirë, do të me shku ren mi vetë valloj. Ja, Kena ja. mi vetë? Je, për ja nisëm lues, Po, tani, ballafaqim të lues, që të përshëndetëm, okej, i vesëm për çdo që ja kema det, okej, apo kupton? po. I vesëm A di për shka, krejt. Bani ren, ti na po hina kështu bja cakëm krejt ren, apo din. Jo, Jo, është mirë, është mirë me prezantu se nëse na del lojtari mirë, Po, Po. ta duhet me ditë që kush është ky, Po. që ka preharje. Allah hile më se lem një apo sinotin e me xhelozun. Jo, Djali, jo, djali jem jo. ka shumë aftësi. Nuk ka xhelozi. Djali jem ka shumë aftësi, mos ma kopin më marrë Kena me prej po- noti. kena me po tash. Po, e shohëm. Kena me po. Është një sen që shihet. A shkojmë? A doni me Shkojmë. shku mi një Hajde, podium? hajde. Po. Hajde. Ku, ku e shtini trupi? Është një valla, ha ti vjetë. Përshëndetje, a je mirë? Qysh je mirë zoja. Përshëndetje. Edhe një herë? Hajde. po. A, Arnore. O, përshëndetje. Qysh je, a je Qysh mirë, je? A je mirë? Qysh je? Apo A je lodhës? mirë? Të nga tjeta? Shka tha? Shojti baba? Jo, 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 anglisht fol kjo, anglisht. A, anglisht flet kjo? a? Amerikano. A je rahat krejt? Apo luan është po kalon I ja? ask you how are Me you? këto, Që good. Ti as How are you? Good. Ha, Albania. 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 Qito e ka shek tushja? Po, ç'të e ka? Me qiton, isho, qëre me qiton du me qu mirë. Okej, A morën vesh. bashkëton. Dhe me thonë me, me, me pasat gjuhën e komunikimit bashkë. Jo veç me këto, po me krejt këta se që këta në të mëdhaj ta fut ne unë kryt ton 3 metra të shënë të Tu push. është ti përdore gjuhën frange, ti frangjisht din me norën, veç frangjisht. Allah ile, armën me të vetë edhe diçka. Po, urna. Kështë më mvy kamermona, a bedin, a mund është me me dhonë? Po shka? A di, po s'kam nevojë, për shembull, goditi nesër, mas nesër, dorësë me xhiru me kamera. kamermona Krani nuk më vyn hiç. Për shembull, qyre ai sa krani u i madh. Ky tjetri sa krani. S'ki nevojë kran, as drën, ko ka dhe një për drën. Shka dje, aj, për shumë shko për tokë, shakun e. Po që ta de? E, Allah ile ma pa halal se na shtat mbuluva pak. Që Çfarë pleksh paska. Munga. Kush po fol? Qysh je? A je mirë? Thank you. Qysh je? A je mirë? Allah ile mos mangos në djalin. Qysh je? A je mirë? Kuku po egër, ko ka që ky aran. Pra, unë jam trajneri, nëse, se u guta pak Armner. Jo, s'ka lidhje. Po. Armner që ku e ki djalin, na jena pjesë e ekipes. Jo, karate u kry mo. Ju ka Basketball kjo. E shka po? Ngu trajnerin. Okej. Djema kështu. Mes, mes. Ë, Qetësou. Emo- A ke emocione? Ja, po shka. Ë, Djema, si që të tregova, ky djali familja vetë e ka pru me regjistru në basketball. Sevdali kam po për në anën. A që, zotri, a qetësohem pak. Po, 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 Ta po. rujmë serioz, Zgjatje jena ta se rujmë, ta rujmë, Zgjatje, ta ban. rujmë seriozitetin U se kry. na vynë edhe për imazh klubit. Ju faleminderit. E kështu që ky djali ka shpreh dëshirë më kon pjesë e klubit. Na ja kqyrëm CV-n, kish predispozita të mira. Edhe kemi vendos Se deja. edhe CV-n. A më ke kqyrë CV-n? Dhe trajneri do të më shuj. Po bes. Më s'fol hiç se tani Po po, civil jam. E, CV, e, çaj. Civil jam. E kështu që kena me ja dhonë një rastina, kena me bo një ndeshje sot. Ja, inshallah kanë pështu. Inshallah kanë pështu. Kush ka po ndeshje, o burr? Ndeshje basketbolli. A, ndeshje, më falë, Allah ide. E kështu që tush kena me ta dhonë një, një fanell. Shka, po ish. Hin ma thellë ku? Që? Edhe kështu edhe kështu çfarë emri ta kena, mos u emociono. Ja, zotri. s'moj se pisha arritjet e djallit. Apo Kjo. Special one. E ku i ka krejt ma ica? A, basketball luhet pa kri. Mos kina i jak në bre se s'kem. Me shka e ka topin këm... Pa kre, qysh pa kre, mërë, shka i topin. Bilet e kishe pas një jak nëse ftek. Jo, Nerë, i, djalë. i, i bim javën tjetër. Ka shohim jesh. Po i ta di ishi bo. Do të Tush i bobit me mgumu mo ti karatist nuk punon, rrogat janë të mira. Po. Kallzoj njerëzve që edhe je karatist, edhe basketball, edhe Shteni durt. futbollist, edhe volejbolliste, të konon aty. Që- Qyre? Une, prit, unë e di që ju një me nuk dini me hup. Po është bre? Po, po, jo, jo. Jo, vetë parë jena. Po, kum, kum nisë, unë, është fletë, gazetat kam qef mi lexu shumë. Facebook. Në Facebook, po. Kum ni që këta nuk hupin, a mu po ju kallzej se të kini me hup. Zëj, hajt. Po, runi për tushit, valla. Edhe ti me... Tushi popit, hes! Ti bojna konstruksionet. E tash gonëm. Ka je nis? Arbner? Ha? Ja, ja, Arbner. Që e di unë je trane, trajner i fortë, një është në zonë, e di të kom pa në Facebook që kish shumë shok followers, a si shka i thujnë aty? Po, po, që ashtu, Ju një e kin plot, do me thonë, e di që je trajner shumë i fortë, amo për sot të kërkoj folje, po venin të në të zonë. Okej. Ti mi din aftësitë e mia. Okej. E din që Ani unë zëj, për kështu, trajner jam lejen shumë e sën, fortë. ngëm, Qyre vesh, i sën, kena, i kena përballë, këta djem janë të fortë. Ta shysh po Jo, më të fartë, të fartë fortë Që ta këta. shpota, Po, kanë mena, kanë mena sport, po të Atë e shetizorën. Arbnorin me ngumu lenë sën, se kjo trajner, ky din që jepet koshi. Kush, kujt pjep ti këshilla? Kujt pjep këshilla? Ka po Arbnor ty që të bërtit vëllojtës. Nuk bën me m'jop ti mu këshilla. Ali, qetëso. Këshilla ti japëne. Ajt, fol, pra, qysh dush le, veç ja nisëm lojë. Qetëso, Ku thove me lon këto? Në sulm. qetëso. Ti në mbrojtje. Ti tushi nanës në sulm. Ka! Po, ti e në sulm, ti e sulmos, okej? I sulmoj ka një Po, rrëmia ja. po. Jo me rrejoj lup, me lu kina me lu. Ti Halil edhe ti e mbrojt se s'bim të sen, e unë e kutmoj. Unë jam e fort, unë ka do që të shkon topi, unë e mas topit. Edhe munona minol ata djem që mos me mos me ardhë mi marr topin U kry, juve. u kry. Qështu? Okej. A shkojmë? Hajde, shkoj. Vesh mi mujt. Po, po, mi Po, po, mujt. mi mujt, Qysh, mi mujt. qysh, Qështu po? qysh të? 3, 4, Prizreni them. 3, 3, 4. 4. Prizreni! Hajde! Hej, na jena gati. Po ti e shisha. Jo, veç po munona mi, mi, mi tut. A me qizme kemi lujta? Se a, pengon a? Jo, s'pengon, se E, ti po. edhe që ashtu e paske pak natyrën, ama heken tash kapuqin. Jo, jo, foto s'po dalim, po lujmë. Foto, foto. O, jo foto. Kena me A lujtë, jo, a? Halil, qetëso. Halil, A po, ti shoh ti qysh. Shako, mërë kjo? A? Shako, po emocionu të e pa amerikanin. Ja, A, a lujna? Gjo, ky fukaro është. Kesh tani, Ja, s'ko sen ky. Ja, a. Bash këti së një thush ka ko, se sen s'ko ky. Halil Ruta, Halil Ruta. Po, brahoritin. O, me srejnë, me srejnë që u Hajde, a lujnë? Hajde, luj. Hajde. Hajde. Qysh ja Hajde, nisë? kapiten, shuto për, për top, të kush o topi. Ja mos ja. Aha, jo ja. Topi jonë, topi jonë. Jonia, Po, joni. E pse po m'del që ke për para, o burr? Që ashtu e loja, Halil? Që ashtu e loja? a? Po. Pas. Tu si popit! Ama tupin, po i zuj, ama tupin, o i zuj. Sa do vaj këtë joni. Kuku na dha. e, a. Ani, ani. Po jo, bre! Kju! A se keni kepa? Jo, që ashtu o zbot, do të me një topi. E tash topi këna, i këtyne. E kepi mas loje. Kushu? Hajde, hajde po. Mos ka shtina i sensin këmëter. Tushi bobi, tushi bobi! Zuj! Bravo Zuj! Kape. Edhe njerë. 7 me 0 na bonën. Hajde, Halil, fillu. Ma gjallë. Ma gjallë! Edhe ti ma gjallë! Edhe ti ma gjallë! Edhe ti. Unë bë të gjallë, ja, bërë. E eki jo. Jo, Halil, zbon ashtu. A zbana? Ja. Kuku! Sa sa jena bre? 9-0. Sa? Qysh bë sa e nisëm? Se e nisëm. A po të pëlqe tushi? Tushi mirë, angazhimin e ka mirë. Tu e po, po nuk i e për këtë sport, o të A, dëni më më dranu krej. Po trajnera po lun më mirë. Ama ty open. Topin shkoj keq. Ja na mbytë po. Hajde. Hajde Tushi, hajde. Ja merr Tushin, po du me pa, ty s'po du me pa. O, ky lojtari, hato. Shko i bekosh. Jep, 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 zuj! Po çfarë lojtari, hamum, jep e zuj! Bravo! Sa sa jena? Je! 12 2 për 2 për neve. Po, kthejmë. Bravo! Kthejmë, E kthejna lojna. Bravo, zuj, zuj, zuj. Pas, bobes, bobes. Jo, Asha zjote. Po ma dej kam e lu. Luj, mirë. Luj, luj, luj. Po, po, luj. Veç pak dhe t'i ba llogaritjet. Goj tush, goj tush. Da, tush, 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 tush! Mos e le, kapja komën, kapja komën. Aj, aj, po, Halil. Bravo. Ama bre. Se pas po baj. Bravo, Bobi. Ku? Ja, Halili po luj. Halil, s'ko veç be. E pse ma henën? E pse po ma henën? Ah, be, Halil. Ja, pe penalti. Ma ka hinë dur. Penal. Halil, merre tupin. Merre, merre. O, o jam e ikë, mos na gjuj. Shumë me tup e gota që kërë. Shumë o burë. Vë blau pa. Jo. Halil, Allah hidhe në gëmës pa. penal, Ha? penal. Penal, kush e ka penal? Ti. Ama të shitej. Jo, jo, jo me kom, me dorë, Pas, Halil, pas. A të shitej penalin? me dorë. Ama jo në gol, kosh. E pse Halili? Halili jo kapiten. Unë jam trajneri, a qysh Halili? Që kjo budall? Fitova. Bravo. Allah hile. Me të thotë diçka. Kështë be, të më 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 motivu djali. Edhe një herë. Na përdin le të jep një kosh. Tash e marrë jap. A për me? Se marrë i ngrosi që. Bravo. Faleminderit shumë ti ka këtë djali mirë. Tushi Bobit, rënga Cetina. Kosh, Halil, Halil, a vetë kosh. Ka folem ato. Ha? Ka folem ato. Thash tash ti qes 5 që po, pa vesh lëna të unë një gol. Pas, Halil. Gjua tushi, gjua tushi, tushi. Kua tushi? Hajde tushi Bobit. Ne tushi, ata, a tezë ti hongë shabir, bre. A tezë pa ti hongë mos meca. Po ti nuk i as lojtar, as ku gjohet. Pas më. Një- Jek, qef, kejt për loje. Pas në këta djolin për ta. Po shkoj për rritë te Amerika unë o bu. Shut do tush. Shut. Jam qytimi vallaj. Jep ja një. Po tezë ti hongsha. Ja pengo tupin. Tezë pa ti hongën mos meca. Edhe një. Goto. Bravo! Tushi Bobit! Tushi! A t'ja pojnë të zgotje? Po, po, A t'i një. bëjmë ta- zgotje? Jo, jo, jo ashtu, jo. Zgatje. Jo, zgatje si këta lojtarë që po bëjnë. Po e me këta këta komën, vetë kuj. So so jem që tash? Shumë e hiq. Për me? Po, na mujtën. Ata i kanë heq në shumë. Apo? Ma i forti. Bravo. Ty faleminderit shumë pesë që bo pa i kisit e kryna. Zoj, Ma e forta. respekte për ty. Faleminderit. Respekte edhe për ty. Apo Halil. fitu. Po, Që jeni një burr me vlera, këtë djalin e kena kapiten të klubit. po. Është Kapiteni. lojtar- Është lojtari prej më të vjetërve në këtë klub. Se veti ki? Më të mirë në Kosovë. E pse po më i vjetri? Po dhe. Më i vjetri me përvojë në Aha. stadion tonë. A, ja. Ama po, Allah hilja, po më kalzë diçka drejt. 15 jo më farë të kë. Qysh e ka emrin që ky? Shkë, shkë. Jo, që ky, që ky. Emrat e kejtve Ky e fitu. ka emrin Jalen. Jalen. Gjejlan, Jo, jo, Gjejlan, Gjejlan. sa i mirë je o gjaj. Jalen. A Gjejlan? Gjela, Gjela. Jalen Perry. Kjo Kjo është- është Besmiri, kjo e Gjejlan Peria. Te Zaki vet. Okej. Kjo është tësh lajneri. Ndekone. Edhe kjo është tësh lajneri. Unë jam Tushi, zuj zuja. duhet edhe pak me punu më arë, Punu, ku ma punu? me punu basketball. Po më reshti, Po ku më tushën punë me Ka për fshije. Fshije me njëherë, kësaj të ketë me gum. Gjokerin, Me gum, me Gjokeri, gjoker. po. Gjoje, gjino! Gjokerat, Që gjokerat. atje, atje ta vi. E, Ku të që tu, po. ku tu, shko merre gjokerin, he. Hamder, A po e a shkojmë po shojmë na. As tabela, as Po, letër, as Edhe ju bëni zgjatje pak që Zoja din se është trajnere. Po. Hajde edhe shkojmë pushim edhe bëjmë zgjatje. Halil, kapëm ti mu ngrehëm, në të ngrehi ty. Hajde djem! Zoj, He, a pe vren që jena plak, jo, je plak ti fol për vete, valla. po thua. Po, ty be qëllë e kam trupin. Po edhe unë dhe qollë kam trupin pa ti. Sa për që ta po Po thua? po, dhe zoj. Ah, Bash kishe kështu, Veç valla, demek që jena plak kështu, a po, valla, Ti Halil. shakon në kohë tushit. Duhoni, duhoni. Duhoni, duhoni, duhoni na myti. Veç ti shakon në kohë tushit. Që tash. Pa pe gjenë kujtë, Po. marrë që të hatë. Po, zë të gjitha që atë në tokë më si ka zë. Ani, më shefet dhe dolëm për këtyshit. E, ti, që, ti kisha pasur në qëtë kushte për të kallëzej që isha knat, bre, isha Valla, veti Halil, yme po. dhe kisha lyp. Nuk Edhe e vetë, po ta ashka zëj. kanë për buk. Klubi, klubi shumë i mirë. Edhe ky Arbnori mu më pëlqej. Po, po, A din, a pe e she Halil, respektueshëm. a të thash, E respektueshëm. ti më bërtesh sepse kom shkru me ton në Facebook. Ja, no, që ka shkru E, s'po a pe she? Like, A më me shkru halo më shumë? Me shkru po veç like, Gishtin mja like, qu kështu. jo, zoj, gishtin Qështu, Arbnorit. qështu, kështu demek, kjo, a, shko vete ato të Veç Amerikës, like a i mos kallzon ja ba. që i bjen okej. Qa i Amerikës i kish dojt në pëklek. Tha, Jo, dojt i kish në Fushë Kosovë. po, a? Po. I ja baj shapore, sa i shqip s'pëdike. Ja baj shapore në zhveshture, thësha ti ongsha tezet, veç keshki. Një Ku, ku. E, be Halil. Ishi mirë, Po, kom u valla, knaq tushi me Po, ta. pasha zotin. Ja, kejt pe dojnë tushin, kejt e kanë bo shok me njëherë. Që Po më edhe? pëlqen që ke valla Halil, se gjithë e kanë e kanë bullizu djolin, po ma kujton kohën tem ku ju Që she dojnë tushin, qëri edhe litor të respektushëm. më pëlqen se Tushi, telefoni- Qa? tushi, tushi. Hajde, hajde qenë, hajde. Hajde tush, hajde. Qe, e. Ku po? Po Që jam që që lodhë, që po. që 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 Shumë po të dojnë. që që E di, që po, po, Që s'po luaj me mua, po jam lodhë, po. Bravo! Kosh, kosh! Ha, Unë po Halil! jam lodhë. anë dhe e lodhët në Po pushim. e po, që shë këmë dhonë një gol. Pi përfunit. Po e po, shkëse pej përfuni e që e Ka, qite për... ka. Aja po në gjithë, po në gjithë ke dy fishi. Për një me Halila, ani, a fitum na, për na kena fitu, a po? Po, po, na, na, na fitum, na fitum, 94 me 4 pikë. Dy, e, një dyshe e ke dhënë ti, një dyshe e ka dhënë kë. E, Ej, tushi Bobit, A, po. tash në rresën e ki, kur ti kalon stërvitje tjera. A, dhe nesër të të marrën. Në sa ora? Në atë 8 sabah. Ti të sabah me kokë këtu. 8 sabah më kokë këtu, më janë nisë me në stërvitje. Pa buk, pa kurgjo hiç. Nga. Po se s'është mirë buk me hongrin sabah se s'mund me ngojt. E që po bojmë, ne a ecëm për shtëpi e sa herë? Kur kom lune me Ronaldo në basketball. E di, e di. Me Messin sidomos, ai Messi u ka i Messi, vatër. ai, ja, Ai s'ka Messi. dit. Basketball i qojsha, keti mytsha. Basketball, a? Benzema e këta keni lu basketball jo jeni knaq. Mbappe mo. Mbappéja Me e. Neymarin fort si kom post. Jo, kështu mirë. se ajo kon diqysh je Po, në pin, e- edhe dhe frizuar atë. Hilagji. Ilagji, Po po. baj kishim hile. Zoja ecëm për shtëpi. Jo, mëra farte. Po nesër Në sa vdekin e thove? marrë. Në atë 8 sabah. Në atë Halil, tash llogarit të desa të shkojnë. Plus tamam të shkojnë, do të veç flen edhe mu qua pet e kror. Pse kështu? Tu ko, nga e ti grun tone, se ata qiti mirë që ju puna. Ja, ba qiti mirë, po e vërtet. Nga e grun tone, po flejna qëtu. Edhe bile nesër na na ngjon këto herë. Ai, edhe hina- po, hina në qef, trajneri. Hina në qef, a peshe? Po i këta po të kënë me nejtë shkoni, kanë më boli këto të punë. Po. Ani, A jeni për po? Unë kisha flejt vëllai. Ej, unë qëtu no. Ani, kot, unë pikqyri. Ani, Na kështu. ta shkoj e luj edhe një lojë me ta tasha. Ani, Ja, ja, tushi po bëjt hiç më ish me se era njerëz u thonë. Delëm qatë e ti djallë, se pas as Tush, duhet. hec me Delëm flejt. qatë e dikon. Hec, flej, hec. Që qëtu me nonën. Qëto, qëto. Hajde, jo. Hajde. Që, karikën tone. Shtrijo flaj pusha. Zoj po kohet na unë që Katu, vjen katu ti se po, po këqyrin që vjen arbnuri thirrëm se më palidhje me mzo Heq flejt. me stanin, hajt, katu ti. Se çfarë lojtori u ky me flejt? A të vi? Po. Erdha. Ja se komën e pas na për ky. Po. O, o, koma.